Për të 54-tin vit, Çeli Sipar në Shkodër eventi më i rëndësishëm muzikor mbarkombëtar për fëmijë, me traditë ruajtur me fanatizëm duke përcjellë tek brezat e rinj historinë e bukur të këngës për fëmijë. Risisht e skena e ndërtuar në shatërvanin e qytetit, por dhe për zgjedhja muzikore. Surprizë, akordimi i titullit me njohja e qytetit për shkrimtarin Alfred Çapaliku, një nga bashkëpunëtorët e vjetër të këtij festivali në tekstet për fëmijë. Me njohja e qytetit zotit Alfred Çapaliku me motivacionin për kontribut të çmuar dhe të vazhdueshëm në ngritjen e vlerave artistike të Shkodrës, për poezitë e këngët me përhapje mbarkombëtare. Shkodra e jon 2400 vjeçare është e veshur me robën firmato të artit. Ja shtofshi shkëlqimin kësaj robje gjithmonë. Edhe e drejtori i festivalit, Kujtim Alia, vlerëson performancën e natës së parë. Ato detyra që kemi vënë, u realizuan, pastaj notën a vënë spektatori që ishte i pranishëm dhe telespektatori, po shpresoj që edhe dynet e tjera do vazhdojnë në rritje. Festivali fëmijëve bashkon zërat më të mirë të të vegjëlve nga të gjitha trojet shqiptare, por jo vetëm. Janë 20 fëmijë që me këngët e tyre do të japin gjallëri qytetit të Shkodrës për 3 net me radhë.